Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadh. O ti që dhënia jote është e ndershme. O ti që puna jote është e butë. O ti që butësia jote është e përhershme. O ti që bamirësia jote është e kahershme. O ti që fjala jote është e vërtetë. O ti që premtimi yt është i drejtë. O ti që falja jote është mirësi. O ti që dënimi yt është drejtësi, o ti që përmendja jote është ëmbëlsi, o ti që mirësia jote është pafundësisht e madhe, ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë, o ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minen nari, ja Rab. فإن لم تعف عن.